Finalja ndoshta e zbe pak ma gjinë, kjo finalja e vogël, flas, ma gjinë e botrorit, edhe a duhet të ridimensionojmë apo të rimendojmë mirë kur vendosim ato favoritët tashmë se duket sikur kanë ndryshuar gjërat. Në futboll ka gjithmonë surpriza, ka edhe surpriza të bukura. Rallë ndodhi, por ndodhin ama. Para pak vitesh një mrekulli e bëri Leicesteri që doli kampion i Anglisë, ku askush se mendonte, sepse nuk ishte as skuadra më investuar, as po themi asë traditës, se mund të ringjalle një Nottingham Forest që ka 2 champions, edhe do thosh ne po në fund fundit Nottingham Forest është që u kthyem pas disa dekadash të jetë fituese. Pra ndodhin rrallë, por kjo nuk ja zbe. Unë mendoj që këto janë gjëra për të mbajtë mend, sepse ne sapo thamë që janë shembuj për të që frymëzojnë edhe vendet e tjera, se ne nuk krahasohemi dot me Gjermaninë. Pra pse s'bëjmë ne do s'mund thot dot dikush nesër, pse s'bën Shqipëria ato që bën Gjermania, që bën Italia, po thon, a mund të bëjmë dot në një moment caktuar, në një edicion caktuar ato që bëri Maroku dikur? Po, në këtë prizë mund të matemi me. Patjetër. Kjo është ajo që ne megjithse po të shohim kratësinë, pra jetëmirë për mendin 98-2002 edhe tani. 2018 tani. 2018 tani, ata 3 herë domethënë kanë dalë, domethënë kanë vënë vend 3, vend 2, prapë tani vend 3. Me një vend i vogël, kupton? Një vend i vogël, por që punojnë shumë, kanë një strategji të tyre, që shumë mirë mund të mbahet shembull dhe nga ne. Dhe po vazhdojnë, po ecin, pra nuk janë as Brazili, nuk janë as Argentina, po kanë qenë më dominuese se këto ekipe, domethënë, po thyse kanë qenë aty aty. Pra, kush e ka që botrori me një vend aq i vogël sa Kroacia, edhe një për një herë, pra ata kanë pas vazhdimsi ku. Ka vazhdimsi, domethënë që aty ka diçka që punohet, kupton? Ata mund të jenë përsëri, po pra, se rastësia është një herë, kurse 3 herë nuk quhet më rastësi, pastaj quhet punë, quhet strategji, quhet sakrificë. Kroacia është shumë lart në futboll, sidomos moshave se ne i ndjekim këto fëmijët e vegjël, i kanë domethënë çdo trajner, për shembull mund të themi ke 12 vjeçar Dinamo Zagrebit, ka një trajner që stërvit 12 vjeçarët, ka 10-12 vjeçar. Pra një trajner stërvit 10 veta. Na kuptoj. Pra kanë një strategji shumë të mirë ata brenda aty. Kanë dhe kushte, kanë dhe pastaj kanë infrastrukturë shumë mirë jo për stadiumet, sepse ne jemi më lart atë se ata për stadiumet, po kanë kështu shumë qendra sportive për të stërvitur. Menaxhojnë me buxhet, është një federatë që merr shumë. Pra mund tani nga botrori jetë mirë, mund ta di, nuk e di se sa mund të kenë marrë, domethënë është një federatë shumë e pasur për të investuar ke fëmijët e këta. Dgjoj, ka dhe një skuadër si Dinamo Zagrebit që luan në kampionatin kroat, por është skuadër që luan gjithmonë në Champions, në Europa League, pra është skuadër që rrit lojtarët e kësaj Kroacie kaq të madhe. Të gjithë lojtarët e Kroacisë pothuajse kalojnë nga Dinamo Zagrebit, është ajo që i merr këta lojtar me perspektivë dhe i suporton dhe i katapulton në për skuadrat të mëdhaja të europiane që marrin eksperiencë dhe vinë japin kontribut për kombëtarin. Është një strategji shumë e mirë. Investojnë dhe kanë kur tjetri fiton, domethënë goxha nga ana ekonomike janë shumë mirë se një lojtar mund të shesë 20 milionë euro, 10 milionë, 17 milionë, domethënë këtu lëviz. Edhe me ata lega ta investojnë pra këto trajnerët, investojnë te kurset, domethënë është goxha mirë. Shiko, Juli me drejtë edhe Bushi përmendi rastin e Dinamo Zagrebit. Kështu është. Është klubi më i fuqishëm atje. Ajo xhiron praktikisht çdo gjë. Ajo i sponsorizon yjet. Ajo fiton në fund, e kupton? Por ajo pastaj ka një sistem shpërndarje, nëse mund ta quaj kështu, pra lojtarët që nuk e aktivizon dot, kështu ka një bashkërendim të gjërave, e uazon te Lokomotiva e Zagrebit, e çon diku tjetër. Patjetër. Pra kanë në një far masë goxha më të vogël dhe më të pa organizuar, filloi ta bënte Skënderbeu këtu. Kur ishte Skënderbeu super fuqi në futbollin shqiptar. Pra, kishte i bollëk lojtarësh, përfaqësohen kupat e Europës dhe ata pastaj që nuk luanin, o ju uazonte në Kosovë, o ju uazonte në ekipet, po themi, jo pretendente të kampionatit shqiptar. Pastaj ndodhi ajo që ndodhi. Por, ndryshe nga ne, Bushi prapë përmendi që ne krenohemi sot se kemi disa stadiume më të mira, më moderne, po flas për Air Albanian, por ata kanë investuar te moshat dhe fokusohen te moshat shumë. Pra, nuk kanë stadiume, po themi, të si që kemi ne sot disa, të rinovuar, por kanë shumë të tepër terrene. Fëmijët shqiptar sot e kanë problem. Edhe atje ku shkojnë, jo më larg se para pak ditësh, ishin një dënime masive për moshat e kështu, sepse ka një kampionatizëm të çmendur që do të shkojnë atje të fitojnë patjetër te moshat e kështu. Nuk duhet ndryshoj diçka edhe këtu. Duhet ndryshoj diçka, por nuk mund ta ndryshoj dot se është kotësh hipokrizie në njëherë dhe federatës vetëm, nuk e bën dot federata vetëm të gjithë këtë. Duhet që të përfshihet edhe shteti shqiptar, që të ketë një mundësi që të paktën të provojmë. Ketë një sistem tjetër ndoshta ku ata të rinj se ne marrim pafund huaje që janë fare mesatar në njëherë. Ndërkohë që talentet trajnerët që kemi sot në studio e din,
dhe promovojmë disa që ose djegim disa talente që mund bëjmë diçka ndryshe. Pra është sistem menaxhimi më shumë se sa ata patjetër e kanë talentin, e kanë genin, nuk janë nuk dalin rastisht lojtarë që shkojnë luajnë te Real Madridi, te Interi, te Bayern Munich, e kupton? Por mund bëjmë diçka që të paktën të ecim pak më shumë dhe pak më shpejt se ç'kemi ecur. Jo, megjithse jemi goxha larg, domethënë jemi jo jemi përmirësuar goxha dhe kjo është shumë e vërtetë, domethënë edhe me terren, edhe me ke mosha, domethënë edhe me talente dalin. Pra jemi përmirësuar goxha në këtë anë. Unë do të thoshe që ekipet e mëdha si Tirana për shembull, Partizani, Dinamo, këto ekipe që kanë pasë emër, kupton? Do të kesh sot, kesh domethënë Tiranën. Do të thësh, domethënë të marrësh shembull Dinamo në Zagreb dhe me pak kosto jemi përmirësuar, jemi përmirësuar te stadiumi, bëjmë dakord në këtë moment. Jo, edhe fusha janë bërë, janë bërë shumë fusha. Cilat fusha janë bërë? Janë bërë shumë fusha. Po cilat fusha janë bërë? Gjithandaj fusha janë bërë. Ore zotri, Partizani